Përshëndetje, mirë se vini përsëri në kanalin tim në YouTube. Në fakt, doja t'ju thoja në radhë të parë që nuk është se kam ditë të caktuar për të ngarkuar video në YouTube, por që të mos ju humbisni gjithmonë, shtypni atë zilen e vogël pra që t'ju vinë njoftim, sepse do të ketë video të shpeshta në fakt, jo një video në javë, por 2 e lartë. Për shembull, mund të ketë 3 video në javë, mund të ketë 4 video, mund të ketë 2 video, për shembull nuk është se kam bazë që filan ditë ose këtë ditë unë do ta ngarkoj videon, por gjithmonë pra subscribe dhe zilen mos e harroni pra që tring t'ju vi njoftim pra që vlog me Eli, pra Eli pas ka ngarkuar video në YouTube. Wow, ta shikojmë pak që të qetësohemi, sepse ka marrë shumë mesazhe pozitive që videot e mia, pra ashtu si dhe në Instagram, tek mesazhet e Instagramit, vlogs me Elin, ka marrë mesazhe shumë pozitive që ju qetësojnë shumë videot e mia, pavarësisht komenteve që pjesa më e madhe për shembull nuk është se shkruan në YouTube. Pak rëndësi ka, pra më pëlqen më shumë subscribe, like, share, komentet janë me dëshirë. Kështu që edhe sot do të kalojmë një ditë shumë të bukur bashk, pavarësisht se jashtë është shi, ne përsëri pra do ta bëjmë me diell brenda në shtëpi.
Dhe ja në fund të ditës, pra gjithmonë, banja e mbrëmjes dhe kjo ishte edhe video për ditën e sotme. Do të shihemi në video të tjera. Natën, bye.